Vazhdo ta drejtë. Jo, i dhe faleminderit dhe unë ta haj ta fik qarkun fare. Si ikën, si. Unë ty të xhiroj komplet. Tani, tani, a e meritoj që të vazhdoj të fle kështu siç jam? Me gjitha të hall të madh që kalum? Jo, më bëni ç'të do. Ha, po çka ke tani? Ama ngelet Ajo. Lore me Malin për të fjetur. Po, tani- Dhe nuk bëhet ndarja kështu tani- tani. tani ç'a them? Secili ka shoqe, tani ç'a them, secili do bëj sipas radhës. Tani së vet. këtë gjën, Tani mo- ti dëgjoj, këtë se gjën mos e Selin më tha- përmend tani. Më the, jo, jo, Selin më tha kështu, që më the në mëngjes nuk ka ndonjë gjë. Absolutisht që nuk ka ndonjë gjë, unë thash vetë që në fillim. I thash Stines. ajo Po gjë, prap ajo Stine gjë nuk që ka ndodhi dëshirë. sot, a ishte e vogël? Kush? Në prime. Jo, ti atë doje. Ti këtë Jo, jo, jo atë. Si jo. Si jo. Si gjithçka në prime që bëra këtë gjënë? Çfarë gjë më? Po ti pse kot rastësi u bë ajo gjë, më seriozisht e ke Do ti? të thotë ti unë e kam bërë për lojë atë. Absolutisht. Po për loj, ma për loj e ke Çfarë bërë. bërë, seriozisht e ke ti? Po pse mos e Prandaj të s'ke thash, ditur ti që luajte të ta vogël. letatosh se do Kurse kapet në ai këtë kishte pjesë? avantazhin. Po ku dja hedhësh ato ti mo? Unë kisha 100 gjëra me dal në prime. O ti shok. Ti 100 gjëra me dal në Po. prime. Po ti dite se si mon, ti vajte e përgdhele dhe e dje që do kapej kjo gjë. Që njerëzit do mendonin. Pa i ka Po kjo është e ulët nga ana jote. Se e ke përdorur për keq atë gojë. Ti e fundose atë. Ti e mendje shkurtër. Ti e fundose. Je mendje atë shkurtër. gocën. Ti e ke mendje fundose. kaq, kaq, kaq. Ti e e ke. more, Kaq, e kaq, e kanalizove ke në mendje linjën kaq, tënde dhe kaq. e fundose në fund fare. Do të flerë me malin. Se i bie ashtu. I kam thënë se në mëngjes, nuk kam një gjë të flesh me ndonjërin dhe mund të flija me